Tenderea zona de zonuri activiste pe de sigură să fie de risc. Se pare, mi frendoi pe afirmi toi, ca în practic să gara de risc, de un sigură și tot din punct de eu e viver, pentru că e tip om de respectuar de investuar. Tot din punct de eu, să ne iei de șoferoare, economică de vândie, de șeptic, de două zoxă, por pe smale active. Esai, politik, për shkakon e rapët. Kjo edhe përshyre të konceptimit dhe bërë, kjo që qenë i diri ka atë gratë nuk më përvalloj politikin aktuale, e cilë është përshere, që në mos në kjo azjerish, për shumë agresive. Si pas e që e të stime personale në politik dhe bëshat dhe elektrane, nuk dhe të të shahër për e dhorisit e të gratë, qofë dhe të rëvëtini, nuk jam zhvinyur kur, por për tundra që kam rrejtë që ata në shumë rase janë më që ndresare dhe më bestike se duhe. Shëtire që ta në në shkakoma dhe vjarkare. Dhe duhe nuk kam hapsin që e prekon dhe për shkak se ata vedet, prekon një diferente e nuk kam shumë për zemër për pjesmane e tjene politikë. Muaj dhe fundit, ne kemi bërë shumë takime për fujën në ditë qaj që të duhe. Për ishë të rinë për njësa kranë të rinëse, dhe rarishë kemi masur shumë që si që në mos zonë rrave për pjesmanën aktive të gruat që sësuat dhe për njësa kranë të rinëse. Si kërëtaj për njësa kranë të rinëse, si dhe buket, dhe sve që Brazilia një orë e qëtësi për një sikormarit dhe suksese. Pra ndaj në mënyrë që kultivon një platform ku të mund të ndaj në bashkarisht të ide e dhe të mërdale të reja, është do të doshme Në përmjet një që me duhet të cjerën të besin, që figurët gruazë për tina gare, do të ketë vërësit me aftushtë, me aftushtënë, për të punuar të vërruar një tërë të karë. Me gjithë, me të nëpunit në arajuaj, dhe një mështetë në madhe në rejë, do të punim së bashku, ka përcent në shtërësit, për të bërë të mundu një pjesmarë në të gjërë për në aktivit gruazë në strukturët e Dhe një një ata që përshonë një valët e lidhë dhe sigurës e vitalisën në njërë që të dratëmë fitore të arshme e rektorale për të të sagrantë.